Oj preshev sa të pati hije lapidari në mes qarshije, lapidari sa një mur, emrat e trimave në gravur. 28 dëshmor ishin që lëftuan për të drejtat e popullit vetë. Me armikun që së di me ngo ma mizorin në Europë. Njëzet janë, kjo armik i zi, drejt peshejo në kam sy, vjen peshejo bashkë me tërë, me i bamën asaj shërë. 20 janar pague, krejt peshejo në kam rëdhë. E rëthoj me ushtri, lapidarin do në me shpi. Ka shkon hoxat e gjamia, e ka ndarë gjandarmeria. Këtheu, ti në shpi me shku. Sot me Zotin s'ke me ndarë. Shko në shpi e mos bajza, se po gjenoj hata. Na e kemi urën e carit, për shkurjen e lapidarit. Atë ditë populata kërës gjurë, ditë e dje kështë qëllu, kur pan rrugë që ishin baltu, mire ditën se qka u zhvillu. Dollën shesh shka me pa, lapidari si shpa. Me lemjet madhe unë ditun, vendin e lapidarit me lullë e mullu. Unë hras, një azi, bardhyr, rritë banë, edhe ju të tjerë, ngritu edhe njëherë, shihni sabatatorët e liris, hetur për mulot i gjithë shqiptarisë.